jeni mërgjimtar që jeton në Francë. E keni hap një firmë kogja të madhe me sa pula bat? 1500 e 2000 pula. Sa pore investim të dash? 67.000. Se nuk më ka interesu fitimi. I kemi ofër 20.000 kemi 100 vjetë. Veç në pula? Veç në pula. Aja vleti që të kjo investim 20.000 euro me ble pula, 60.000 euro me investu në ashta në restorant, firmë? Nuk kemi në humbje. Mirë për shkon, një punëtor paguim 850 euro. Ka ushqimin, ka hen, ka kreta. Nëse unë e fitojmë shumë, du të dhaj që punën me fitua. Njona prej vojzave që është shkollu edhe ka kry magistratur në Francë, ka vendus me lënë Francën edhe me orë me investu këtu në Kosovë. Mi thonë me ja falë Francën, kjo nuk vjen Francë. Ma mirë ku ka si në vend tonë. Nuk kanë firma, suko që kemi na, ma shumë si 500 metra katror. Përshëndetje, Baca Bashtri. Qysh je? Mirë. Qysh po kalën? Mirë. Qysh po janë ditët tua këto? Po që mirë, ma mirë ku ka si në vend tonë. Hajde lëvizim pak, po ti jeni mërgjimtar që jeton do me thonë? Në Francë. Në Francë. Edhe atje jeni biznismen, për thomë kështu shumë i suksesshëm? Jo, biznismen, po kemi një restorant tonin. Po. Një restorant tradicional me prodhimet tona kosovare, me ushqim kosovare. Do me thonë midis Francë, e keni restorant Prizreni. Po. Edhe këtu në Kosovë keni vendus me investu, do me thonë. E keni hap një firmë kogja të madhe me sa pula bat? Për fillim kemi pas 1500 e 2000 pula. Tash kemi si i presëm për çdo ditë 15, 20. Fresta. Jashtë sezone. Kurse me sezon, me të vërtet kemi vjetë kemi punu shumë mirë. Presim që si vjetë jemi edhe mas përgatitur. Po, për shkak se eksperienca bën të vetë, Po, normal që vojza që ka 5 shirën këtu me hapë restoran, që u kry prej Francë në arë edhe ka kry magistraturën master ekonomik, punon në Prishtinë, e kështu që ka për dëshirën me hapë edhe një biznes. Sa fëmijë ki, Baca Bashtri? Mu i kam 6 fëmijë. 6 fëmijë ki? 4 vojza, 2 djemë. Njona prej vojzave që është shkollu edhe ka kry magistratur edhe krejt këto do me thonë në Francë, ka vendus me lënë Francën, me lënë punën atje, rrugën atje, edhe me orë me investu këtu në Kosovë. Po në Kosovë. Qysh ke, momentin kur qika vendosi, qysh ke ai moment? Momentin kur qika më tha bab, tha unë e kom gjithë vend Prishtinë, mu me dërët më ka duke që më tha në falën bab Prishtinën. Për që ka arë në Prishtinë, ka bledhe i banez vetën në Prishtinë. Po. Edhe, ma që... E ka gjithë edhe një punë këgjatë mirë atje. Me një kontabilitet Luxemburgut. Okej. Me një pagë, jashtë zakonisht mirë. Edhe është e knashën me tëna që tash, mi thonë me ja falë Francën, kjo nuk vjen Francë. Po prap, Baca Bashtri, unë mendoj që duhet me dosht Kosovën, duhet me dosht blegëtërin, bujqësin, se valloj nuk të vjen ashta kërkush. Për shumë une, jam li në këtë fshatin këto. Si quhet ai fshati aty? Fshati Tupec. Tupec, okej. Që kemi pas për para këtë fshat, po. Ka rrit dikon 1.000-1.500 topa dele. Dele, ma herët. Ka pas edhe një 500 topa lopë. Mjerëvish tash nuk ka kogja. Asë një lopë, pas popullat nuk ka shumë, që është keq. Qysh është Tupeci sot, Bac, ku kanë met popullata? Popullata, gjithë popullata në Gërbet. Mërgjim nështë jo shumë, se na mirë me zetari fure. Po, hasi njëtë. Në për gjithë Gërbetin i kemi. Ku ka metën shkret, gati që pa popull. Baca Bashtri, duhet, që që thashtë edhe ma heret me do shumë nështë këtë farë pune për me ardhe dhe me investu edhe me mirë me këto. Kur tha qika jote, ti u ndjeve mirë. Shumë mirë, do me thonë. Pa mos mirë. Se e qka ka bët qikën tone që u rrit atje dhe nështë e ka kalu krejt jetën atje, as gjuhën Shqipe nuk e ka ditë nështë mirë. Qa ka bo ato mu lidh ka shumë me Kosovën? Edhe vetë nuk e di, nuk e kuptoj vetë pse. Halo se din, do me thotë po? Jo, nuk e di, po një gjohë që i knoqen, që i përqeja zakonisht ajo ka bo një 3 lopë. Po, pisha edhe këtu do me thonë. Kemi një 10 topa dhe i,
E kemi bërë një përshqip, një gomar, që do të vinë njerëzit pis jashtme, kanë qef pak edhe më po Me po natyren, po. Po me kohën besoj që do të arriti numrin e dhive, do të bëjë edhe dallan, po dhe lop po, pse jo. Do me bë një lloj agroturizmi këtu, do me thonë. Ti shohim edhe ato huloja të shtëpeton të fëmijëve që kanë me u rregullu. I pas keni 3 lop, gomarin kime për fëmijët kryesisht që kanë dëshirë. Do të bëjë edhe një 2 kuart vëgjël, që të morën fëmija pak për argë të morën me gjona. Baca Basri, apo më tregon atu desht hiç investim këtu? So por investim të desht? Na kemi investu këtu për fillimit, unë më mërma që kemi investu të kënë 6-7 mjera. Edhe është shumë e modhe, po prapë kur e shem me një aspekt që tash ti 3-6 euro po morin kredi me bli kerë, ndërkohë që ti ke investu me bo edhe një lloj nashta dëshire që e ke postim të ka hershme. Unë këto kam bo me investim vetanjak, pa kur fandime. Kur fandime me kursimet e juja, ti ki edhe fëmijë. Po, me kursimet e atje. Ti ki edhe fëmijë, do me thonë atje në Francë që janë me infermieri, doktoratura, gjona, edhe po prapë e dojnë Kosovën. Normal, na çdo vit bili ka 2 herë vit vinë Kosovë. Unë mos e mos tash. Tash e u qelën edhe restauranti këtu. Bac pishon edhe që i ke edhe 10 dhia, po. Pse ke vendos do me thonë 10? Dëgjo, qa dënë mas shumë të të tu? Qumë shi këtyne, që e shqipë edhe në restoran, kemi edhe gjatë dhive, kemi edhe tamër dhive, hajde vazhdoj. Kemi, tana janë, kështu që ma mirë njerëzit kur vinë, e dinë që në restoran tonë në hajnë diçka special, hajnë kvalitetet e tonë, prodhimet e tonë. Për shumë që edhe lopë që i kam, qumsht, kemi qumsht, vinë njerëz me bitë qumsht. I freskët, e shëti edhe qumshtin. Kemi gjatë flove, vjetë vajzët me, që kemi pas 5 grabë duke të porcune. Kemi bërë turshia tona. Këtu, do më thoni keni bërë, po. Pa, i shqipet e vini ma vëllë, shqipni që kemi turshia që i kanë zonë pak kur farë konservate. Krejt bio. Që është krasi me po kështu edhe. Vërtet që qasi po kësha shprej dëshirë me pas edhe dikush tjetër se ka vend, ka natyrë, ka... Sa persona i kitë punësum bas këto? Tu i kemi një 5 persona. Kryesisht merren, do me thot, dikush nështë me firmën, mini po edhe atje. A shkujna i shohim edhe firmën e pulave që i keni atje? Po, kemi edhe firmën e pulave. Edhe po shije do me thonë edhe lopt edhe krejto gjel breme t'u knaq syni, me dit njeri qa konsumon edhe qa... Qa merë. Po, qa merë. Batë që është jeta në Mërgjim, ti ke jetu për afro 20 vite do me thonë atje. Mërgjim është jeta... Shka ko të mirë Mërgjimi, Baca Basri? Asni sen të mirë shka Mërgjim, asni sen. Për bes, asni sen. Pse njerëzit janë bujtën, janë të izoluar në Mërgjim. Nuk ka liria, nuk ka liri shumë të mirë, edhe fëmija edhe këta morën e asimilim. Po. Që da du të me ikë për asimilimit, jo më shku në asimilim. Ka fëmijë unë për vete kam pas problem, po... Hajtë shkuna të gomori që e ka bli po? Na kemi pas problem me gjuhën shqipe, fëmija mi, ka fëmijë, ju zinë edhe vetë që ka fëmijë në Mërgjim që nuk flasin shqip. Po, e vërtet e kanë arru. Kur fëmija mi, që 6.000 folin, e folin Shqipën shumë mirë. Kanë kry shkolla atje dhe krejt... Që e këmish me bëha kultivimin e qenëve, përshë që e kam... Po, bubat këto... Këto do me thonë i ke shtu bat, përshka edhe fëmija kur vinë me i këshyrë, me i po, do me thonë. Këto? Sa të bukur. Edhe i pas ki bli edhe këto, qa ki me bo këto? Këto të shtim shpes, shtas vëdhëshme. Li, pra më thema herët. Po, në i pull. Ma interesante, që kemi edhe këtë gomarin, o shumë i urtë. Ja, kjo është shumë i urtë. Sa i mirë. Shumë është i urtë. Qa ki me bo me këtë gomar? Po këtë gomarin e majme pak për qef, se në këtu në fshatë kemi bajtë për para ujë. Me gomar? Po, gomarin e kemi shumë për qef. Edhe këtë vinë fëmija, lujnë, besë dhe të blitash një samar që me hecë, pak me hecë me të me po.
kemi shtu edhe do pëni më thema herët, do me thonë. Një dykat vajgjel, pëni. Me i morë nështa edhe për kalirim fëmija dhe kështu me bo një lloj agroturizmi këtu. Bat, ti ki do me thonë restorant edhe në Francë edhe këtu. Tash ti këtu jeni që një vetë në Kosovë. Ku është ma mirë me bo... Hala nuk i kemi një vetë, me dy gusht i bëm një vetë. Firma Zogu, keni vendus do me thonë firmen me qujtë kështu edhe restaurantin Restorant Zogu. Po. Pse kjo emër, kush vendosi? Vendosi vajza, vetë ajo vajza që është që po. Me handu emrin Zogu. Që që thashtë edhe ma herë ti ki restorant që shumë vite në Francë, do me thonë, ku saksisht e ki edhe për audiencën që na... Na kemi në kufi me Zvicër, me Basel, qytetit e thirrës San Luis, afër aeroportit ndërkombëtar, kështu që kemi aty restoranin, një 200 metra prej Bazelit, dhe një pi Gjermani, pi Vajla Marani thirrës ai qytetin në Gjermani, dhe aty kemi një 3 kilometra prej aty. Okej, do me thonë, pak edhe logjike kështu e pas keni mendu edhe ku me qelë, për shkak se është një qytet, është një vend ato ku i lidh nështë tre shtete. Qyteti ku jetojmë në Francë, vetëm qatë qytet, janë 10.000 shqiptarë. 10.000 shqiptarë, do me thonë. 10.000 shqiptarë, shë shumë keq, që 10.000 shqiptarë me qëtë po. Po është e dhimbshme për shkak se në rëgjim, po. Aty nuk dhinë që të gjohë vetëm Shqip, gati. Okej. Me të vërtet, aty me s'me Shqipët hupash. Amo prap bacë edhe pa mërgotën, nuk është që kishu mujtë nështë me ja dollëna, se ndima ma e modhe edhe këtu... Po jo ka shumë pas me jo ka shumë, po. Jo ka shumë. Po qa po mendon ti Baca Bastri që sot ka fshatra në Kosovë që edhe na personalisht i kemi vizitu, nuk e gjenë asë një banor. Po qek, për qa është, kjo është një lloj është fatkeci, po. Mjerisht me thonë, ja këtë fshatë, pak manel. Si quhet ai fshati? Tupeci. Tupeci, okej. Kemi marru një shkollë. Po? Mjerisht do të mbyllet në muj shtator, s'ka në zonës. Okej, do me thonë, ka me umbyll kjo shkolla këtu. Ka me umbyll, të jenë për shumë 100 shpijen me të thonë Tupeci poshtë dhe Tupeci nalë, edhe shkolla mbyllet, nuk ka fëmi. Gjë kështu shpije, shpijat buka. Po, gjitha asë njeri pishonë dhe atje shpia, do me thonë, po krejtë mërgjim. Qa me ndonë për ata tri që në është ashtë se kanë gjithë? Problem që ka pasë të thonë, nuk kam i veçune. Ka venda këtu pëse mes me qenë firma pulësh, firma delesh, nëj fabrike vogël. Ka mundësi këtu, nuk ka pa mundësi. Baca Bastri, a mos është pak edhe kjo pjesa që trit nuk përdojnë më mirë sot me bujësi, se do me thonë njëve nga ka ra, me bo shumë biseda, me trit edhe e di pak që jënë stepun të kjo pjesa, për që ata mboni shudi edhe që qika jute. Shumë keq pa, nuk e di ku është problemi, që nuk... Pse mes me dashtë, është knashti, dhe rjo, knashti me dashtë 5, 7... Po, fix, natyre... Nuk është ashtë punë e fështirë, edhe në Evropë që jemi, moshme, që ta shrenia me dhe, edhe në Evropë ka hecë për para. Po të moshme, të atje ta shpëton, nuk e në ministri të punu. Ata që në Evropë punojmë punat të lojshme. Pse unë kam restorant, diko që s'ka restorant, diko që punë në rrugë. Me punu, detyrojnë me punat fështira. Ndërkohë që kanë mundësi me bo këto, kështu kjo është po. Ka, nuk jam vetëm unë. Jashtë që është farë fushë bukur, këto s'ka asë një djelë, asë një sëmë. Bacë më boni që di që është edhe ma herët vojza jute, që është shumë e rinë mosh, u rritë atje, ka kry fakultet, do me thonë Francë, edhe e kalon rrugën, e kalon mërgimin për me ardhë me investu këtu. Me investu këtu, ty për i me tu ka bo zemra malë, se edhe juve ja u ka jap një arsye ma shumë nështë ta me ardhë, po unë e mendoj që jo që kini jetu jashtë, ose nështë ta Europa i dëm pak ma shumë bujtësin edhe blektorin. Qka ju lidh juve atje ma shumë e këtë pjesë? A nështë ta është fakti që atje nuk kanë shumë komplekse, me u merë për shamull me pula, me lop, me dele? A është kjo një ndër arsye që i dëni? Ka që ka një gjëja marë këtu. Po. E ka si edhe fëmijët e mi gjithë i ka ndashtë. Edhe atje i ka ndashtë shpenzë. Edhe atje i ka ndashtë. Por çdo herë në banes kam jetu, edhe ku majtë një, pa majtë 2 zaj ose një qenë dhe shka, nuk e ndonë, i ka ndashtë shpenzë. Po. Çdo herë kam pasë.
Po, a keni ma pak kjo komplekse, ju që keni jetu në Mërgjem, jetoni në Mërgjem, edhe njerëz të jashtit në përgjithësi, pe thëmë kështu. Jo, nuk kemi. S'keni komplekse, juve nuk ju vjen more me orë, mu mirë me pula, me lop, me dele, me vi. Asni, nuk vjen more pëse nuk. Jo, nuk është more, se du më ushqaru, Ne imi rritë këtë fshat, ku kemi pasë dhane, lopët, gjitha kemi pasë. Po ti the, po, e the dhe një gjona është edhe më shotin tënë që janë ko rreth 1000 dele, kurse sot nuk është asë një që merret me lop, ose me dele, ose me diçka tillë. Jo me dele, pas pura, asë një sen s'kall. Po. Për mjerem, dhe vohet në dhe me bledi kënë në rrugë. Baca Pastri, qatë pëlqen mas shumë t'in Kosovë, që se gjonë në asë një vend tjetër të botës. Atje që që thashë edhe ma heret, e keni që një shije shqiptare, se e keni restaurantin, do me thonë, në Francë që i lidhë 3 shtete, restorant Prizrenja, po, që moni ahenge e gjona, po prapë që ju lidhë në shta diçka... Gjitha në lidhë kultura, në lidhë tradita, në lidhë në gjitha. Këto që e keni Kosovë nuk keni e bërë. Ju e keni ndërmendë dhe me u këthy, do me thonë këto? Po, me mujt, me hekë, kërësonin, me qefi që akë të. Po prapë nuk është mirë bacë në ashta dhe me mbyllë restorantin atje, se unë e di që keni shumë klientil. Jo, me mbyllë, po me morë në akosht tjetër, për shumë, por vaki dikush... Që ka dëshirë në ashta prapë. Me vëhesh, me hekë biznisin që marë, po. Edhe, a është Kosova ma e mirë, a Franca, të jetu dhe në Gjermani edhe? Po kam jetu dhe në Gjermani, Kosova ma e mirë. Shumë është ma e mirë. Merë frymë shqip. Më gjitha i kje. Edhe i ki këtu gjitha, që që tha edhe ma herët. Edhe të fermer mrena? Po, hajde lëvizim edhe brenda me shiku ambientet. Bacë po më bëm për shtypje pak edhe që në krahasim me firma që i kemi vizitu, do me thonë firmave të pulave i vje pak ma shumë era. E ronë, ndërsa këtu nuk po vjen a i farere në është ta që me thonë e padurushme. Qka ka ndiku bacë? Ndikon ajre, hapsira, se njerëzit për shumë ata që kanë qenë firma, nuk kanë firma suko që kemi na 500 metra, ma shumë si 500 metra katror. Edhe ju me sigur kërë hinë firma tjera, e keni po që lartësia është shumë e ullë. Po. Që s'ka mujtë me ndërpërtu, s'ka pas, me sigur jenë konë të të lume. Ja, këtu nuk i këtë të të lume, kjo është këtë hapsirë. Po, edhe nështë ta kjo ndikon, po. Po, shumë. Edhe ujin këtu me sisteme, gjitha me këtu... Uj ka balë, këtune... A keni ujin këtë fshatë mjaftushëm? Kemi ujt e Radiniqit. Okej. Edhe kemi ujt e vadës, se që i kanë vaditën arat, livadët, të pare. Bacë, sot blejtë pula, sot të dashtën me nështan pula me ishti paret. Por bez vjetë kemi shti gjikon, i kemi afer 20 mjarë, kemi shti vjetë. Veç në pula? Veç në pula. Plus këto që kemi bo, këto ponime, këto gjana, gjitha. Vendin ku me qëndru pula atë. Edhe nuk di shumë sefte. Nuk di shumë qka... Po e keni hullum të... Edhe vajza nuk di ki që shkën, ku më ble, ku më gjetë. A patët problem, bacë, më thaj që të karona është edhe me që pula pështë të kanë ngurë. Po, ka pas... Ku i ke ble? Kemi pas pula që jakë... Ki pula këtë e bo një vezën për ndoke. Po, që vezës. Vezë freskët. Shumë është interesant puna të tine pulave, që bëjnë... Njëve, nuk bëjnë vezë këtu, ku kanë vendin, po bëjnë kudo, ja, këtu për shumë. Të në midis toke. Po, do me thosë se kanë veç një vend ja, veç ku që vjenë bëjnë borë. E bacë jo dhe gjithë shka që ako të bëjnë, do me thonë me pulat në përgjithsi, e shqitni për mesh, e shqitni për pula, për copë gjalla, do me thonë, vezët këtu. Ma shumë kemi edhe vezë që eshëm bukur mirë. Po. Nuk dalim të treg. Jo në treg, jo, kush... Vetëm kur vjenë ata që me shtoj që vinë me hangër. Po. Vinë e hajnë në shpi. Po. Restoran për shumë, edhe merë dikush për familje 10-20 vëue. E din që... A i shqit një vezë kështu me komplet, sa po shkojmë për shamë kompleti vezë? Na kemi një vëue 30 cent. Veza 30 cent, si kur gjithë kona është. Po, kemi 30 cent vezë, jenë me të vërtet vezë, jenë vezë kvalitative, jenë vezë që nuk jenë vogla, jenë vezë, që ka vezë, e din edhe vezë, ja për shumë, kune ka. Ka dhe vezë në shta që bojnë me inkubime me këto gjonat edhe që s'jom bio dhe shkujnë ma lirë. A ka t'interesu me i ble bacë? Po, shumë.
Shumë që këtu. A, këto është pula kloç, apo? Ja, vojt, ka hi më vojt. A, vezë, ka hi me bo, okej. Shve. Ja, këto. Nuk shkoj me vojt atë, ja, Po kjo ko ka... 4-5 pula kanë vojt me një vend. Edhe kjo këto. Ja, këto që kemi dhu, i kemi... Kjo ka hi me vojt ato, kanë vojt ato, ja 4-5. E bace kur bin pulat kloç, për thëmë kështu, se s'po shoh zëgj, janë rrita, i kemi shtin qita, onë ja 3, okej. nuk nëmë shumë nuk që nuk qëndrojnë zëjtë, pullet i hajnë. Po dhe se shumë pula dhe nuk janë rritë. Nuk kemi morë shumë me këto, këshka i kemi pullat të toret. Baca Pastri, aja vleti që të kjo investim 20.000 euro me ble pula, 60.000 euro me investu në ashta në restorant, në firmë. Unë e di që ju se keni menu me fitu fill. Për momentin... E keni bo ma shumë për qef. Për momentin, po që shpo shkujnë punë? Me seriositet ju thëmë që nuk më ka interesu fitimi. Po. Por është vajza që më ka instalu këtu. Po. Edhe... Vajza që ka vendus me lonë... Nuk po manë kohë që manë babë, nuk po kemi llogari ose nuk kemi në humbje. Po, si jemi në humbje, po kjo është më rëndësi. Mirë, për shkon nuk ka, po kemi edhe një firmë. Këtu për shumë mbyllim lopët. Okej. Që këtë pare, këtu. Që këto për shumë, këto kushte, jo që për thamë mune, po lopët a që kanë vendën e pasër, përshë. Po shijet krejt pasër. Kam vizitu dhe unë firma tjera, me që në kanë lopët, që në kanë krejt, të thënë, këtë moqë. Po, të mërësisht të keq, po. Këtu kanë krejt pasërtim. Kush kujdeset, e kina i punëtor dhe më thonë, dë punëtor që kujdesen edhe... A ke pas problem me marë punëtor? Kum pas problem me punëtor edhe kemi problem me punëtor. Tash... Pse keni problem me punëtor? Na shta që s'pëdojnë pak me... Do shta dhe paga e doket e vogër, që përbes nuk o paga e vogër. Sa e paguni për shamë një punëtor? Një punëtor paguni 850 euro. Me shpenzimet herë ka krejt. Pa ushqimin ka herë ka krejta, vetëm fjetën se janë fshatra. Jo, se ofër të fshatra. E ta shtit afro 900 euro, edhe nashta edhe me shpenzimet e ushqimit e rrugës e këto, shkon dhe 1.000 euro paga. Ja, shkon për mi. Për mi 1.000 euro paga për një punëtor, edhe prape keni pas probleme me më të vërtet, më vjen ke, bile, ku i kam dhënë unë këtu pagën 850-900 euro. Po. Disa biznesmen këtu pare mu kanë ankue që rrita unë rrogët. Dhe më të se kanë lyp tani edhe tjerës, po. Seriozisht, kështu e kam parë të asëshme se nëse unë e fitojmë shumë, du të dhaj që punën me fitu. Qëron e këmë dëgju shumë njerës që thonë që s'bën mi hinë hak punëtorve, se hoku i punëtorit të nëzani së pas njësër. Kokush nuk vjen me dhaj. Me gjithë ja, që për shumë dhe shqip në vetë. Po shijet ambienti, po. Punëtorët e mi, nuk kanë që shumë adhe në 10 madhe. Po, si do qaftë, është obligime dhe në gjithë ditën këtune. Po tash ti, është obligim edhe me shku për shamull me punu ndërtimës e diçka tjetër është punë hala ma e rrezikshme, ku se këto... Edhe ma e fështirë. Ma e fështirë, shumë ma e fështirë, e vërtet. I pas ke edhe disa shota? Po, kemi edhe një 2 shota. Okej. Shumë mira. Kalna, është klima, ja ujtë kemi atje bo një gokë. Amo që kesh të tonë se mu mra me bisedu dhe me punëtorët e tu edhe po shihet që i ki punëtorët e mirë. Punën për bëjshin qysh duhet, për kujdeshin dhe me thënë shumë mirë për... Se duhet edhe me i dasht pak, se nuk shkën veç hajt për marrë një pogë dhe... Ky punëtor që kam që kujdeset për lopë për hënë, e për është punëtor që i dënë shumë punët, edhe gjanë. Po që punën punën me knarësi. Po, edhe nashta kjo ka bo që edhe pulat me i pas në regull, lopët me i pas në regull, dhitë me i pas në regull, e krej. Ja, këtë ka qësa, o shumë regull, puna o mirë. Bacë, që që thashtë dhe ma herët, ti edhe atje në mërgjim je kujdes dhe me thonë me që një shije shqiptare. Normal. Edhe atje po ecin punë të mirë, shumë mirë. Edhe ki shumë turista e krejtu, nështë ta kena me orë me një vizitë dhe me po dhe... Jeni mirë se arro, nja ju për ecin. Faleminderit shumë se ti kje shumë i sjallë shumë të kjo pjesë dhe njerëzit që kanë arrit njët, duhet me i promovu sa ma shumë. Normal. Se e di që ka edhe shumë si ti që nështë ta këshyrin me investu në Kosovë. Unë kësha thonë të për shumë për shqiptarë.
Po, çfarë kishe thonë shqiptarëve në që të përgjithësi? bëjnë ma shumë Po. këtu. Që këtu ka shumë. Si të qoftë në has, jashtë atje, shkati krajt. Kanë kthejnë rinja pak mirë me këtë kultivim, mirë me zhvillimin e havës. Edhe, po, Kosova është një vend i vogël, po që nashta ka mundësi për gjitha, pe din edhe ka toka, ka gjana, e ka për shembull shpesh edhe klimën të mirë, nashta për me mbajt kafsh. Edhe, po çka i bën njerëzit me braktisë Kosovën sipas teje? Sipas syrit, një mërgjimtari që ka jetu gjysmën e tij të jetës, domethënë mërgjim. Edhe ka qenë ato çdo ditë, çdo natë ka shkollu fëmijën. Nuk e di këta, na për shembull, fëmija, si qofun, kanë marrë pak edhe një edukat, jo që si edukat evropiane, po unë për vete nuk kisha pas qef me nëshu këtë vend, ja, këtu. Kjo është vend shumë i bukur. Po shihet gjel bremet u knatë sytë me. Gjel bremet u knatë po. Edhe unë nuk u kuptoj këtë rini që ka lyp jashtë. Po thua? Ja, nuk u kuptoj, unë për vete nuk kisha dalë jashtë. Se di nashta për një jetë më të mirë, sikur secili që ka shku atje në mërgjim, po prap, a është jeta që ashtu që bojnë, a janë fitimet maramense atje? Nuk janë maramense. Atë mesin të poqa, për shembull që shkam di, biseda, 3-4.000 euro, 5.000 euro të mesin. Nuk ka, në muj? Po që shtu kom ni? Nuk ka në muj asë, unë në Zvicër i morën, unë kam një gjallë temen që punon në Zvicër, punon një punë të vështirë. Qa punon atje? Punon skele, që një okej. Edhe nuk ka rogër për mi 5.000 euro. 5.000 franga. Edhe ato 5.000 franga, kur vjen që banon e thënë të na, se nuk tjesin asë nësën, po atje e kanë gjithë kohën pak manushe, jo do kredite dhe sënë, edhe njerëzit e në rajnë, Kosovarët e në rajnë ma shumë në kredite, se Evropa pak ma te për ka në kredite, kanë shu, se asë nësën, për me ble një kjarë, për me luks, asë në shka. Po, e që ato dishta me... Nuk ka jetë luksin e Evropë, nuk ka, shumë ka jetë, ma të keshë. Shumë mirë që ka njerës si ti që folin pa filtra për këtë pjesë, se ka shumë të ri që sot e shohin një mërgjimtar, të vjen me kërë nështë 50.000 euro, 100.000 euro, edhe me ndonë që atje po bëj ka jeta, që atje pas ka pore, a është e vërtet kjo? A që vjen për Evropë me kërë 100.000 euro, jam i sigurt, 99% që se ka të pagu liqë. I rrallë. Me kredia me sana. Me një 2% njerëzën pa që në kërë vishë. Sa është shumë shtirë atje me suksesu. Ja, i kam 2 kërë, ja, këtu kam një kërë që e ka morë djari atje. Po, e po ma tje, po, Skodën, a? Po, Skodën, e ka morë me leasing. Pagu 400 euro në mujë. Okej. Që edhe kur leasing e dini që manë, që nuk është ju t'i kur. Po, e kuptoj. Që s'ka, nuk ka jashtë. Unë s'qa perspektivë. Bas, për mu është shumë ndjenje mirë me bisedu me një njeri që nështë po folë, që që thashtë edhe ma herët pa filtra, edhe po të regon që për kundër fakti që e ka nështë atje një restaurant midis France shumë të suksesshëm, edhe këtu ka investu edhe kirin me leasing. Edhe po më vjen mirë në atë aspektin që nuk po e rrën realitetin, se ka të riqëre, nuk po thot kërkush që atje nuk bëhet jeta e mirë. Unë e mendoj që edhe atje, nëse punon, nëse i bën 2-3 puna, e merr një rrugë shumë të mirë. Nuk ka rrugë të punit. Po nëse edhe që ato puna që i bën atje, i bën edhe në Kosovë, edhe këtu në Kosovë mund është me bo shumë. Normal. Edhe kjo do me thonë është diçka që vlen me ucek. Bac, apo ma jep edhe një mesazh të fundit për intervistën që e bënëm sot, kujt ju kishe drejtu? Na ndjek një audiencë shumë e madhe, krejt, shqiptarë anë e mbanë botës. Unë ju kishe drejtu ma shumë rënisë, që duli ma shumë këtu, Kosovën, provoni këto gjona me investu. Sa do pak me investu në Kosovë, ki me jetu ma mjesë o jashtë. Ma mjesë o jashtë. Edhe një pyetje më lindi tash, a ja vlen me investu edhe me rreziku në Kosovë? A është zërë ose a është lehtë sipas teje me nis një lloj biznesi këtu në Kosovë? Çka i shkon ma profitabile sipas teje? Këtu është për me investu në Kosovë është shumë lehtë. Po. Duhet me respektu, me thonë që jo valla nuk kemi shtet. Po. Tash kemi shtetin, kemi kontrollën, kemi të gjitha. Pse mos me investu në Kosovë? Po. Pse mos me investu në Kosovë?
Se nuk ka rrezik i madh, ja unë për shembull nuk kam që i kam Qa të post. pore i mori njerëz për kjera dhe për gjana po Ma mi fiks. me mori këtë ditë, po atje, me mujt e me arme në njësën kështu. Edhe i përësën 2 vetë tutë, ose 3 vetë tutë, edhe jetën mirë. Jetën shumë ma mirë. Pasë pastre, kesh shumë dire dhe knaci me bisedu me njerëz si ti, na kina mu ko, po Edhe- besoj Edhe prap. juve shumë faleminderit. Faleminderit në emër gjithë atyre që na ndjekin edhe shikojnë këtë intervistë dhe të falenderoj shumë edhe t'ju uroj sukseset e krejt botës. Edhe juve shumë faleminderit për vizitën. Faleminderit.